shumë entuziazëm themi se vazhdojnë regjistrimet për shkollën e mesme në medresen e Tiranës dhe të Elbasanit, dhe ato për shkollën nënvjeçare vetëm për medresen e Tiranës. Ne presim të shohim brezat e rinj teksa hedhin hapa drejt suksesit dhe hedhja e këtyre hapave fillon duke u bërë pjesë e një shkolle të duhur. Ju që nuk jeni regjistruar akoma në provimin e hyrjes, mund të jeni duke pyetur se pse duhet të zgjidhni pikërisht medresen. Së pari, dua t'ju siguroj se avantazhet tona janë të shumta. Qëllimi i medreses ka qenë, është dhe do të mbetet përgatitja e brezave intelektual të kompletuar me vlerat e përbashkëta humane, vetëdije historike dhe në të njëjtën kohë që përparojnë në shkenca duke mësuar teknologjinë dhe dijet shkencore. Kështu, arrim formimin e një individi në të gjithë fushat pa anashkaluar asnjë gjë. Ura lidhë se një nxënësi me suksesin është pa dyshim mësuesi, prandaj në medrese stafi pedagogjik është mjafti përzgjedhur. Në medrese kemi mësues të përkushtuar, të gatshëm për asistencë në çdo kohë dhe sigurisht të jetë përgatitur. Vigjilenca e çdo mësuesi dhe kërkesa e çdo nxënësi për të korur sukses në të ardhmen e bëjnë procesin akoma më të lehtë dhe akoma më praktik. Për më tepër, ne kemi rregulla disiplinë që ndihmojnë në arritjet e objektivave mësimore. Kemi orar studimi për nxënësit në konvikt, të mbikëqyrur her pas here nga mësues të ndryshëm për të marrë pyetjet e mundshme nga nxënësit dhe për t'i ndihmuar ata në pjesët ku mund të hasin vështirësi. Duke qenë se të gjithë kemi qenë nxënës, e di mjaft mirë se aktivitetet sociale janë një tjetër pikë kyçe në formimin dhe gjendjen tonë psikologjike. Për këtë arsye, në medrese nuk lihen pas as aktivitetet sociale e kulturore, shëtitjet dhe argëtimi. Aktivitetet e medreses shtrihen për tej aspektet mësimor. Gjatë vitit shkollor organizohen programe nga më të larmishmet, programe artistike, programe muzikore, organizohen ekskursione dhe udhëtime brenda e jashtë vendit. Të gjitha këto në një ambient shoqëror me aspirata për të ardhmen. Ambientet komode janë një vlerë e shtuar e shkollës sonë. Duke parë se çdo gjë po shkon drejt zhvillimit të teknologjisë, në shkollën tonë kemi dhe klasa digjitale të përshtatura në mënyrë ideale për një mësim nxënie sa më efektive. Ndërkohë, me anë të laboratorëve të fizikës, kimisë, biologjisë, informatikës dhe gjuhëve të huaja, realizohet ndërthurja e pjesës teorike me atë praktike. Me anë të laboratorëve, çdo gjë bëhet më e prekshme për nxënësin dhe kështu ata janë më të përkushtuar dhe me interes intensiv për çdo lëndë mësimore. Sigurisht, në shkollën tonë nuk mungon as biblioteka, kaq e rëndësishme për një zgjerim horizonti të çdo nxënësi dhe nxitjen e kulturës së leximit. Pavarësisht çdo zhvillimi teknologjik, libri mbetet i pazvendësueshëm. Prandaj në shkollën tonë ndërthuren të gjitha këto elementë. Po në këtë formë ndërthuren edhe mësimi i gjuhëve të huaja. Shkolla jonë ofron mësim në 4 gjuhë të huaja: anglisht, gjermanisht, turqisht dhe arabisht. Një gjuhë, një kulturë. Siç mund ta imagjinoni, me një mësimdhënie dhe kushte të tilla, sigurisht dhe me nxënës tepër këmbgulës për marrjen e këtyre dijeve, arritjet janë tregues. Çdo vit kemi pasur pjesëmarrje në olimpiada kombëtare dhe ndërkombëtare, po ashtu edhe në konkurse të ndryshme. Në medrese janë sjell tashmë qindra medalje ndër vite, të fituara nga nxënësit tanë në olimpiada të ndryshme ndërkombëtare. Sigurisht, këto arritje të nxënësve na gëzojnë dhe na bëjnë të kuptojmë që mundi, si joni, edhe i tyre shpërblehet. Medreset kanë maturuar mira nxënës tashmë. Po thuaj se 100% e tyre janë regjistruar në universitetet më të mira të vendit dhe në degët më të kërkuara. Si dhe shumë prej tyre, kanë vijuar studimet në universitetet më prestigjioze jashtë vendit. Po të shikosh statistikat, do të vësh re se janë më shumë se 60 vendet të ndryshme të botës ku nxënësit tanë kanë zgjedhur të shkojnë me studime. Mund të përmendim Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermania, Italia, Turqia, Franca, Anglia, Greqia e të tjera. Nërsa kur shikojmë se çfarë kanë zgjedhur të studiojnë nxënësit që mbarojnë medreset, vëmë re që janë degët më të kërkuara nga të rinjt sot, siç është mjekësia, inxhinierit apo edhe degët e shkencave shoqërore sipas preferencave që ata kanë. Shumë nga nxënësit tan janë bërë doktor tashmë, inxhinier, ekspert të shkencave kompjuterike, financiar, ekonomist, jurist, gazetar, mësues, teolog apo dhe shumë profesione të tjera sipas rrugës dhe degës që ata kanë zgjedhur. Sigurisht mund të vazhdonim të flisnim pafundësisht për arritjet tona si shkollë, për historinë e suksesit që vazhdojmë të korrim, por kjo nuk do të ishte e mundur pa familjet e nxënësve dhe vetë nxënësit që na besuan. Për ta përmbledhur me një thënie të Nelson Mandelës, edukimi është arma më e fuqishme që mund të përdorim për të ndryshuar botën. Dua të them se për të përgatitur individ të aftë me aspirata për të ardhmen e vet, të dejnë për familjen apo shoqërinë tonë, duhet edukim cilësor.
Medreseja me krenaria ofron diçka të tillë, prandaj zgjedhja mbetet në dorën e gjithë secilit. Suksesi juaj është prioriteti ynë, dhe ne e shikojmë çdo nxënës si një pjesëtar që i bashkohet familjes sonë të madhe.